të dashur miq, përshëndetje, po takohemi edhe këtë të premte në kuadër të pasdites Dita me ne. Shpresoj dhe besoj që po kaloni çaste të mira në shoqërinë tonin dhe të tema në fakt që i trajtojmë për ju. E për sot kemi përzgjedhur pikërisht për ditën e premte që të flasim për një manifestim që është mbajtur më datat 7 dhe 8 dhjetor. Bëhet fjalë për Unioni Shkrimtarëve të PIS që ka organizuar manifestimin letrar poetik ndërkombëtar e miqësor, tashmë të 9-tin me radhë. Manifestim ky pra i mbajtur në këto dy data dhe që ka mbledhur shumë figura letrare të shquar, poetë të ndryshëm, që kanë kaluar çaste të mira. E për gjitha këto detaje do të na fletë nderuari Esat Loshaj, kryetari i Unionit të Shkrimtarëve të PIS. I nderuar, përshëndetje dhe faleminderit që jeni pjesë e jona. Përshëndetje edhe për ju, përshëndetje për gjithë dëgjuesit të televizionit tuaj dhe posaçërisht një përshëndetje për ty për ftesën. Çfarë them për ju zotëresa, të jetën e ke kushtuar letërsisë, artit, kulturës mbi të gjitha dhe faleminderit që për sa vite radhazi organizoni manifestime të tilla. Fillimisht më trego si erdhi ideja këtij manifestimi ndoshta që organizohet për sa vite radhazi, por planifikohet për këtë data, për gjitha ato detajet ndoshta të këtij manifestimi më i shpalos për neve. Po. Me krimtarin letrarës si gjithë ne e krijuës, marrëm në bankat e shkollës fillore. Pastaj pe vitet 1975, në PEJ ka funksionuar klubi letrar Karagaci më herët. Dhe në kuadër të klubit letrar Karagaci kemi zhvilluar aktivitetet tona. Dhe prej vitit 1983, më 1982 u vraj Subgërvalla. Dhe ne menduam me një grup shokësh që ta emërtojmë flakën janarit, në shanje për kujtimin. Dhe në shanje që të mbajmë orë letrare pikërisht me këtë datë të caktuar. Të më thonë, këtë vit ishte 37 vjetori flakës janarit, ndërsa 10 vjet ka që është themelu Shoqata e Shkrimtarëve të PEJ-s. Në kuadër Shoqatës e Shkrimtarëve të PEJ-s mbahet rregullisht PEJ-a poetike, manifestimi letrar tradicional poetik, ku ftojmë miq dhe mikesha nga gjithë trevat shqiptare, nga gjithë etnia shqiptare. Natyrisht në këto manifestime, këto festivale, na shoqërojnë këngët, na shoqërojnë vallët, pastaj mbahen edhe atraktive pak. Pas sigurisht mbahen orë letrare, ora qendrore letrare. Pastaj juria përzgjedh poezitë më të mira, gjithatë janë të mira, gjithë krijuesit janë të mirë. Po ja se ne kam etni si trashëgimi, do të thotë ka zëra që tash e tutje mos ndajmë çmime vendet para, po ta marrim audiencën, publikun, cilë sa i vënë që tri poezit më të mira ishin këto këto. Si që të mund këndojnë qmimet ka hatë në bitje, pa, ato si, manifestim të tjilë. Si socrealizëm. Tu si kësaj rade, po kush ishin fituesit, apo mbajt kush ishte prezent në juri dhe si ndonë është akto që? Kësaj rade nuk ishim juri, me qenë se ishte tri jubilari. Po. Kemi vendosë vetëm këshili organizativ. Shumë mirë. Kemi ndarë për PEJ-n poetike tri vendet e para, vend e parë, dytë, tretë, për Shoqatën e Shkrimtarëve vendin e parë, dytë dhe tretë, e kishin të kënaqshëm të gjithë, edhe për flakën janarit. Në kuadër kësaj ishin edhe tri çmimet, çmimi i Shoqatës së Shkrimtarëve, PEJ-a poetike mban emrin e shkrimtarit të ndier Shkezen Zhubi, është çmimi i Shkezen Zhubi ipet, ndërsa për flakën janarit për shkrimtarin Ramiz Kementi. Që që jënda një 15 çmime, jënda 30 certifikata mirë njohje dhe jënda 9 vendet e para për 3 këto manifestime që i bëhem kësa radhe, i bëhem në një manifestim qëndrorë. Një manifestim të fjallë. Kishtë të ardhën nga gjithë etnia shqiptare, miqë, mikesha, poetë mirë. Kemi ftuar dhe këngëtar, valtar, profesionist, sa të kudo, arti është një shtëpi kështu në vete. E përbashkët, shtëpi në vete. Në që poezia, piktura, muzika janë si motra, e njake, dhe kështu që prandaj ajo dhe thirët manifestim, respektivisht festival. Po, kemi kalu shumë njërë. Më pëlqen kjo thirrje që fund, në fund i jep një atë fjallën mitësor, sepse mbi gjitha lidhen me që të lidhen ata që dojnë artë dhe kulturën. Për diçka është dashtë të dalojnë këto aktivitete Shoqata e Shkrimtarëve të PEJ-s, mos harroj, është edhe shëndru dhe në shtepi botuse, dheri me tani jenë botu mbi 20 libra, 20 tituj librash, si shtepi botuse, po dhe merëmi me aktivitetet. Jemi një shoqëri e përzgjedhur, e mirë, pa probleme, ne jemi, si të thëmë, asociacion letrar, jo profitabil,
dhe mbi jetojmë zakonisht në këto aktivitete i mbajmë falë donatorve të vullnetit mirë që në ndimojnë ka pak, po edhe ne jemi modest, më nuk bëjmë shpenzimet shumëta, po ato të domosdoshmet, po të domosdoshmet, dhe dhe të tëtë ka karakterin, dhe Garus ka karakterin e njohjeve të bashkëbisedimit, të njohjeve të reja, poetesha me zveti, dhe prandaj është edhe misor këtë bizlisën që është veçanta e organizimeve që i bëjnë shoqata si motra tjirat. Po. Kemi kontaktet mira me disa shoqata, kemi edhe me shoqatën e shkrimtarëve dhe artistëve Papa Klimenti Albani 11, që funksionan në Suedi, është një shoqatë shumë serioze, kanë zërë disa tituj kapital librave, të mund bëmë një punë ajo shoqatë paralelisht në stëmë më shumë se dy akademit tona që i kemi. Artistët janë një botë në vetë, sinqeresht. E që me nëzë prisin marë në këtë manifestime tila? Na që me me një aplaudem. Kënë bajtë të rezat manifestime? Kënë është në bajtër manifestime? Kësaj radhe është në bajtër në restorantin prestigjës Delta M në Pej, përshka këse nuk e dinim ishte afer dhe dhjetori. Zakonisht në këto aktivitete në bajmë në Gryk të Rugovës, që është një vend i më rëpërdushët. Dhe kësaj radhe vendosëm këshiti organizativ të ambajmë në Pej, të më në restorantin, në shtë në dritëshëm, i ngrohtë, dhe kishte hapsirë për demonstrim të balëve, të kangve dhe të tjera. E veçanta tjetër është se një miki imi merret me artin e Drurit, shumë, a imba një restorant prestigjës, ka bërë skenografin që pesoj që në shtetet Balkanit s'ka bërë dikush. Dhe më thonë, foltoria ishte Dora, që ka një simbolik të shumët, jo si kuti i këto të zakonshmet. Pastaj një tavolin me lullë, që është dikua për 200 e disa vite e vjetër, druj vjetër. Një kitar, imaginush me kështu regullume me tela, dhe gjithka ishte mirë, janë knasë që të gjithë, dhe kem kalu një manifestim që unë personalisht për këto 10 vite, bashkë me shokë kemë heks koca shumë, po nga ka shpagu kësaj radhe komplet. Po, do të flasim prapë edhe për vështirësi, sepse e dim që se cilë union, se cilë shoqate shkrimtarve të se cilët qytet, në fakt, bardhë në vete, për posë mesajit, kulturës, artit, edhe ato vështirësit e veta. Po, këthemi prapë tek manifestimi, patë edhe interpretimin nga shumë autor që kanë qenë atë për të interpretuar veprat e tyre? Po, kishte prej Macedonia, kishte prej Shkodrë, kishte prej Elbasanit, kishte nga Prisheva, nga Kosova, të thash më herët, kishte nga të gjithë. Dhe emra, tashi, gjithë janë emra dhe pretendojnë bërë në emra, prej të pyrë që kanë bërë një libër me shumë, po ishte prozatori dhe romansiri Rushit Ramabaja, që është jam e njohur në gjithë hapsira shqiptarë dhe Maxherë, ishte me gjithë Mehmeti, Nebje Punjaku, ta nga Peja, Rami Kamberi nga Shkupi, Farida Zmjani nga Shkodra, Sadet e Zdogu nga Elbasani të tjerë, të shi, s'mbajt gjithë amrat me. Që nëse njësë me imbajt, me i trigut gjithë, ndoshta dhe arrojmë do njerën, kështu që mbi gjitha ka pasur figurat të ndryshme, kjo është elendzeshme. Absolutisht po, absolutisht po. Quhet dy ditor, për arsye se misë që na vinë krijus nga trevat jashtë Kosovë, du të sigurojmë një akomodim, është domosdoshme se vinë të lodhur, pastaj manifestimi zgjat, kështu që s'mund t'i lëmë në rrugë ata, dhe pastaj të nesërme nëse kam betë një diçka ndonjë mirë njohin në shkrimtarët, i përcjellim që të gjithë jenë të kënaqur, dhe të gjithë ta kenë nga një shenjë të shoqatës shkrimtarëve të pesë, të paktën një arsyetim moral brenda vetes dhe miqve të tyre kur kthehen, tu tregojnë se isha në këtë festival dhe kanë mirë. Për gjithë këto vite që po i cekni, po flisni edhe me shumë nostalgji dhe pasion vakt për punën që e bëni, sa keni asur zotëria sa ndoshta në vështirësi, sa i kujtoni vitët ma për para, edhe kur eshin i tash gjithë këtë realizim, gjithë këtë punë që me gjitha po i shpërblet mundi. Po të shi nëse marrim vitët e mehershme, ne kishim vështirësin kryesore se u dashte të imbanim orët letrare, aktivitetet, shrehur azi sistemi që ishte i hekur, të ishte një sistem. Po mirë po ishim të bulneqëm, nuk na mundan të ajo punë, pastaj të ndrejten ishim edhe ma homozem në ndihim, absolute, dhe tashi nuk është e mirë të themon, po sinqeresht pak po ndimohet artit dhe kultura. Shumë pak, po.
pak po ndimohet libri, pak po ndimohet aktivitetet, është një diçka që në misioni i artistëve në përgjithësi është për ta fisnikruar masën, për ta relaksuar masën. Dhe tashi nëse tregtarët, njerëz që kanë kapitalin, kanë paranë, ata thonë edhe me plotë të drejtë, ne paguim tatimin dhe në kuadrët të tatimit, që tatim pagus janë fondet që ndohen për sport, për kulturë, për artë të tjere tjere. Po, asa jo nuk është të vështërsi. Vështërsia me madhe është që më të vërtet të sajohen vlerat, ne kërëm jetë e melu para 10 vite si shëqatë shkrimtarët 5, me të vetëmin motivacion që ti avansojmë vlerat. Dhe me antivlera mështë kemi punë dhe politika mështë nahy branda asociacionit letrarë, branda shëqarë shkëntarë. Gjësi se kem leju dhe nuk navin, kërkurs nuk njën me zërë aty. Me gjitha të, kam misë të shumët, personal, misë të shëqatës, misë që, sinqerisht, janë kërkesat e mëdha për të marë pjesë, e mundësi tonë e nështë vogla sa për të pranuar të gjithë. Ka zëra që kanë thonë në shtetet e Balkanit, pak kush organizën sa shëqata e shkëntarët të pesë një manifestim, ku se cili dohet i knasun, ku shëqërot me muziken, me artin, me bisedat lira, dhe në një vend e kam thanë, jemi shtepi e vogër, por në zënë të gjithve. E zënë gjithve. E ka fjallë matë mirë, sepse me gjitha jemi mësu ndoshta me pa manifestime që tjeshtë është garues dhe e ka tematikën për me ndatë qmimet, me i prezentu prurjet e tyre, por tjeshtë kjo është edhe një anë shumë i mirë, shumë relaxu, se që si cili me nda përvojat e veta dhe keni bërë ndoshta edhe një lojshmëri edhe të vendeve të tjera që me pa që gjithë jemi bashkë dhe gjithë mundemi me bërë bashkë të qka. Po, mesazhi është kjo, pikërisht që të aprohemi, që të diskutojmë ku është arti në përzësi, në veçanti, ku është letërsia sëtë. Qopë në të shkruajtur, qopë në të shqiptuar, në të folur, dhe gjua është bërë pak si problem, në më prej 1972, në bëhën seminarës, në bëhët një kongres, shkruun kush që është ka qefë. Problemi me madhë bëhë që më bëjnë pytje shpesh është, ku është fajë pëse pak po letëzot. Unë për t'i ikur asojnë, basë dhe ja kum qëllu aty, po thomë, libri mirë letëzot. Po. Ta që fajë është pak tek kryust. Sëpse libri mirë, do mës dëshmërish letëzot, sëpse e grish letëzusin. Letëzusin e lypat liber. Po, ka dhe librat mirë, ka kryust mirë, në zgucojme me vdek të artin dhe tra. Po, e tha zotërisat që tash me jeni bëdhe shtëpi butusik që keni nëzirën të regje dhe shumë libra. Sa e një të knaqën me këtë prurjet e reja, pasi e dim që vazhdimisht bëdhe një promovimi librit, del një libër i ri, sa e një të knaqën ndoshta me tematika që se cili shkrimtari i bardhë në vete dhe dëshiron me nëzirë të kledzuesit, që me qenë një nëzitje madhe edhe për kledzuesit që një shtepi bëtuse duhet ta kryoj autoritetin karshi kryusit karshi. Unë jëmë di mirë kur vinë disa njerës dhe nësa ta kemë besu librin si shoqat me në, me qenë redaktor, recenzen, me qenë po autoriteti ati librit, po edhe nëse aj libr nuk posedon me vlera që kërkohen, kemë mundësi komunikimi, bindje, që ta krehet dhe pak, ta regulon edhe pak, tjere tjere, sepse nuk i banderës asë autorit, asë shtepis botuse, nëse një liber në del me mangësia, po me kur mundet më bo me mirë. Po. Aty është problemi. Pra ndaj, thashë edhe më herët, libri duhet të jetë liber. Dhe duhet komunikoj me lexuesin dhe lexuesi me nëse bëhet një liber me 300 kopje, apo 500 kopje, në të vërtet, si pas meje, dhe si pas shumë mishëve të mitë, është pak. Për para, për është libri me ekzemplarë të shumë, dhe kërkohja shumë libri, sa që u dashke me ribotut e të libri përsejnë. Na, pojmë këtë përpjekje, pojmë, e thomë me sinceritet, që libri të jetë libër me gjithë përpërësit e vetë pranta që duhet të ketë. Janë kënojë që ndërshëta kur një shkrimtar të abeson punën, besojsh një përgjithsi shumë e madhë, zëtë rjesat. Sa janë të kënojë që pasë kërë shohin kritë financimin ati libri? Që që, autori është fillimisht në besushmerin e autoritetit libri, të redaktorit, të recenzentit, lektorit, i japë një stimulës. Mirë po, përgjithsia bazë të rast,
i bjen më të e për autoritetet librit, recenzentit, redaktorit, përshkak se nëse dikush ka ndo një vretje rrët librit, nuk e sulmojnë autorin, po e sulmojnë autoritetin. Këtë pjesën tjetër. Po, shtu që bashkarisht me autorin edhe autoritetit librit, bëjnë disa seanca, diskutojnë rrët librit, qka do të bëjmë, a do hekem, a do shtojmë diçka. Qëllimi është që librit të na dalë i mirë, si kur që është qëllimi me na dalë një festival i mirë, ku PEA aktualisht është model i këtyne aktiviteteve, nuk thamë për shoqatën, po thamë për PEA. Ja vlen të themë në këtë rast, kërkoj falje, PEA identifikohet si qytet i lashtisë i kulturës dhe i artit. Ta shtrohet pyetja, çka bën PEA, qytetarët e PEA-s, apo çka bën komuna për artin dhe kulturën. Kur e dinë se ne nuk kemi emra. Quhet festivali PEA Poetike. Flaka e janarit. Shoqata e shkrimtarëve të PEA-s. Mund nuk ka emër. Nuk e kemi personalizuar. Nuk është Sati aty, nuk është ndonjë autor që i kemi po. Mohabet tjetër është kur ne në festivale ndajmë një çmim që i kemi saju Ramiz Kedmendin për flakët janarit, çmimi Ramiz Kedmendi japet për çdo vit, edhe çmimi Shkencën Zhrupi në PEA Poetike. Do të thonë, ishte dasht që institucionet përkatëse të ndimojnë këtë shoqat, jo mua, po aktivitetet. Aktivitetet që ndimojnë? Aktiviteti më s'paku kushtan 2.000 euro. Tu, që thotë popli, tu e rrudh, tu e dit takatin, që më s'mukurit me njerë, sepse është ana teknike kushtan. Zërimi, panoja, anë teknike, ato e në kushtushme. Pastaj është randi e donë, kur i thirë mist, një këty një drek me teste. Edhe është e kushtushme. Ndërsa unë kom informata se disa shoqata kështu kërkojnë edhe shumë lek, bëjnë dashman kuadër të asoj, na jo. Na kemi me modestin më thjesht, kryojmë një art, një kulturë dhe kemë kryu mes PEA, ka kryu, shoqata ka kryu, unë personalisht dhe gjithë ne, në gjithët një shqiptare kemi miq. Dhe gjithë ata njerëz e njohin bujarinë e PEA-s, mikpritjen e PEA-s, artin e PEA-s, bukurinë prallore që ka PEA me gryk trugozë dhe me lumë parë. Dhe me gjitha këto. Zotëre Sat, këthemi pak edhe të kjo pjesa tjetër. Thashë të rjedhin a ke kushtu artit, letërsis, kulturës në bërgjithsi. Keni studuar për gjuhët dhe letërsis Shqipe, keni 4 veprat botuara, nëse nuk jam gabim, lutëm korrigjom. Jeni esejës, jeni marrë me aktrim, pra tërë jetën, je ke qenë bazë kulturës dhe besë që jeni një model shumë i mirë dhe për të ri dhe gjithë ata që puna ndikin. Drugo pak për këtë krimtarin tënë dhe ka që të bëjshme dhe që je fokusu në doshta në shumë aspekte që si bazë kanë kulturën. Unë jam përpjek që ti nëzër talentet dhe talentet e reja. E ka edhe këtë mision me statut të shëshata shkrimtarët PEA-s. Në numër, vajzat janë ma kurioze, janë ma ambicioze për të marrë me shkrimet. Dhe sinqerisht, tashi branda këti vitit kem pas përmovim në librit të një vajzat 16 vjeqarës në zanës e shkollës mjekësis, me një roman që sinqerisht nga ka abit për të mirë. 16 vjeqarës ka bërë një roman shumë serioz, Valmira Mustafaj, me titull Leo Vusha, një personaj i varëpër, po i zutë shumë, dhe ka trajtu një temë të rrallë. Po ka dhe krijues tri, po për ta respektuar të studiot juin, kërisht ju. Unë busha 65 vite. I ri akoma. Edhe doja, po nuk e kisha stafin të kompletuar, pra ndaj doja në këte festival, trio festival jubilar, ta kisha një staf pej trive dhe trejave, mi u dorëzu shëqatën i shkrimtarët PEA-s dhe me qenë një kryetarë nderja sa i shëqatë honë. Sepse edhe kjo është form që duhet të lëshojmë generatës rej. Po dhe një stimulim vete, po. Me kusht që nësa ta kanë nevoj për ndonjë ndimë, për ndonjë përkrajim, për ndonjë qka, mi u qenë afer. Po ata kanë vëmet matë madhë, kanë qi matë madhë dhe besoj që edhe kjo do të arritë shumë shpejt. Epse edhe 10 vite me drejtu një shëqatë është paka shumë, thonë, nuk ko qeshtje e pushtetit, po pushtetit shkon të ju pëlqyjnë, e të është problem. Unë nëse kom atë problem, besoj që të kësaj do t'ja rrim, jem do vajzat reja, do t'jem tri, ambicios, shkrujnë,
dhe kanë bërë ka 2-3 libra më shumë, dhe librat mirë, pse më sta marrin në ta shëshatën në të tim. Qëka janë 65 vite zë 30? Shpret punë e gjatë, besoj. Pa them, sinqerisht nuk je para, si më thua, edhe në qytetarët e mi atje, thoi nësa ti kini vitalitet, kini li veçnër i 65 vjetë, më të vërtet. Vitet janë veçnumë, nëse një ishë në komoditet me... Disa mishëve të mi ju them, është punë e oficarit vitet. Në oficari merë certifikata, tu e shkërunë sa vjetë i ke. Po këtë është Amerikanë, thënë, unë dhije mirë të ku e ke halën. Një motiv të vogën me pas, tash nisëm për pejkom, ose kom atë përte. Edhe përpunon, kesh një qëta, Mosha asë më ka, nuk më ka luat, asë në merë me të. Me gjithë mojnë thomë që kur kryet një punë, duhet me anis punës tjetër. Manifestimi u kry, po do ketë manifestimi tjera zë të resat? Po e kam unë disa libra, mi binë mist, kam tavolinë me të kallë të drejtë. Mbushur plot. Mbushur plot, edhe e kam pak problem dhe i të hy, të e nuk dalë. Ngujohëna me ka 2-3 mujsh aty, po e kam punë të bolshme, dhe pesoj që aktivitetet duhet vazhdojnë, to që i ceka me lartë, plaka e nërit duhet vazhdojnë, peja poetike, libra, promovime, kjo është aktiviteti. Se janë lera tona, mi gjitha, po. Zotresat, mi gjitha këto të mirat, e të këqia, e këto mbërsirat e kulturës, si e shenë përgjithsi të ardhmen e kulturës, të ardhmen e letërsis në vendin tonë, këto vëndë vogël, po që premton shumë, mi gjitha. Po kultura nuk është ndalë kur i herë, arti funksionan, arti pamur, arti letrar. Qëta artët funksionojnë. Problemi është se sa do t'jam njerëzit gashëm që ta ndihmojnë artën dhe kulturën. Sepse është me lmesa me mirë zdo shëqëri e njëtë. Edhe politika, kur ka ndo një aktivitet vetën, e kërkojnë një këngëtar, e kërkojnë një kërvaltar, e kërkojnë një pikturët mirë diçka, kur jo vëjnë atyne, kur është puna me qitë lekun, pak pritojnë. Êshtë ma problemet. Po, artët dhe kultura ka rrugën e vetë, nuk së ndalën ato. Ure që ndryshote dhe keqasje edhe të ndimot, sa më shumë sepse mbi gjitha, po promovohet ka të shumë kultura dhe artët edhe pëse më stjapim edhe një shti studje. Zëtresat, këmi arritur vecem minutat e fundit, falim ndryshëm që i ndajte këto informacione me neve që ishe pjese jona edhe mbi gjitha në ndirove marrën të ndikto. Dhe kështë me gjitha, falimderit. Dhe pas ke një staf të mrekullushë. Shumë falimderit. Një studio po ashtu të mrekullushë me uroj që ta zgjeroni edhe me të utje këte televizion të ujnë. Po, pa tjetë. Dhe ju falimderoj shumë, cimë qështë. Falimderit ishte shumë knatësi. Të dashur shikues, pra ndoqët këtu besedën bashkë me zotri e Esat Lëushaj, në shkomi një blok marketingu në falje dhe rikëthemi prapë në studio.